Historia e dytë në pjesën e parë të Dalina Show flitet për një eksperiencë fantastike të parrushme seksuale të një gruaje të martuar, por me ishin e saj. Rita ka qenë një lidhje me burr të martuar, ka pasur një lidhje që tha ajo pasion jashtëzakonshëm, tani është e martuar, thotë që ka një marrëdhënie të mirë, por që shpesh ka fantazi për atë çfarë ka kaluar. Ndërkohë Ritën ne nuk mund ta kishim në linj. Ky program gjithmonë un kam shumë qejf, më kujtohet ai La Vita Indiretta në Itali që gjëra ndodhin direkt, dhe un kam shumë qejf t'ju jap atë situatën e gjërave që ndodhin në direkt edhe këtu të historive që vijnë, që nuk vijnë, që duan të dalin të parë, të fundit. Dhe kjo histori na ka ardhur me audio message, sepse nuk ishte mundësi që ne ta telefononim tani dhe të bënim pyetje. Kështu që do ta keq që kjo na pak më të vështirë, por mund ta diskutojmë. Po, mund ta diskutojmë. Atëherë dëgjojmë historinë e Ritës. Kam qenë e lidhur me një burr të martuar, në fillim nuk e dija. Dhe kur e mora vesh, fillova tentativa që të ndahesha, që këputesha nga ai normalisht. Por nuk e di pse thellë u mundes një pasion, një dëshirë seksuale për këtë njeri, nuk e di. Sot e kësaj dite nuk e kuptoj, ndoshta konkurenca apo ndjenja fshehësisë, nuk e di. Atë dashuri që ne kemi bërë me njëri tjetrin, nuk besoj ta ketë bërë njëri. Ishim gjithmonë me pasion të çmendur, por kjo gjë nuk ishte vetëm në fillimet e lidhjes, kjo më çudit. Asnjëherë, në asnjë moment nuk i thonim ja. Unë kur e mendoj tani që kanë kaluar mbi 12 vjet, them kam jetuar për atë moment kur do takoheshim të bënim seks. Një vit nuk e kam ditur që ai ishte martuar. Mbas një viti që e mora vesh, kemi ndenjur dhe 5 vite të tjera bashk. Derisa unë lash Shqipërinë dhe zgjodha të emigroj, zgjodha të iki sepse ishte vetmja mënyrë që mos kisha kontakte me të. Normal unë ndam me debate, me gjëra, nejse. Unë jam i lumtur që kam provuar të emocionosh fantastike. Njeriu duhet ta ketë atë ndjesi. Jeton ndryshe, qesh ndryshe. Jeton me alegri, pozitivitet. Wow, unë isha e gjallë. Kur e mendoj tani, isha të rejse në çdo aspekt, si flisja, si hecja, si qeshja, isha fantastike. Kam mall për veten time në ato kohë. Por ka momente që them, luma ajo që s'ka provuar. Dhe mundësisht ka shkuar për të parë me burrin e tyre, që mos e din të gjën tjetër, ose ta përjetoj me burrin që kanë. Unë tani jam e martuar, kam një vajzë, jam e lumtur për familjen që kam, burrin e kam 2 metra, gjithaj çon, simpatik, dhe nga përmasa gjinitale. Domethënë, du ta theksoj që nuk është problemi atë. Është 2 vite më i vogël se unë, ka urrel gjithkohës për seks, më gacmon gjithmonë, është okej. Totalisht okej nga ana e tij. Kur se kam ndjer atë çmenduri si ajo ish marrëdhënie. Ka shumë raste që mendoj momente që kam kaluar me ishin, masturbohen dhe e shijoj me shumë se kur kryej seks fizikisht. Është e çuditshme, po mundohet. Atëherë, sikur bënte seks trupi, mendja, shpirti, nuk kam fjalë. Nuk kam si ta shpjegoj, kjo gjë që unë nuk i qej më atë pasion, më ka trishtuar. Ka shumë raste që qaj dhe vuaj. Ishte shumë ndjesi e bukur, ajo ndjenjë më rinonte. Më mungon. Nuk e di, kam familjen super në rregull, por kjo gjë më mungon. Sigur si jam unë, se nga burri nuk kam asnjë lloj ku të kapem, asnjë lloj mungese, absolutisht. Jam unë ajo që sikur kam ngecur në atë rrjet akoma, por nuk jam e lumtur marrëdhënie seksuale me burrin. Unë jam të fajin kësaj ish lidhje. Po mos e kisha provuar atë pasion më para, nuk do më mungonte asgjë nga marrëdhënia që kam. Ndërkohë që po dëgjoni me audio, në shija çunat e produksionit që po qeshnin, se dhe ata kanë dëgjuar shumë histori grash deri tani. Nuk e di për çfarë qeshin, se nuk do ma thonë për historinë. Nuk kisha asgjë për të qeshur andej.
Dhe është e fortë sepse ne na thon shpesh dyshojnë, e shkruajnë që janë të vërteta apo jo histori. Ne e dimë që janë të gjitha të vërteta dhe janë shumë aq të vërteta janë këto histori sa që si kjo histori, sidomos, duket e çuditshme, po ka pafund, janë bërë filma, ka bërë Hollywoodi me 10 filma, gjithë kinemaja botrore për pasionet me ishin dhe pasionet të fsheta. A ka lidhje fshetësia këtu me këtë seksin e jashtëzakonshëm? Po. Pikërisht fshetësia, misteri, ndjenja adrenalinës që përjetohet, ta bën që të shtohet më shumë dëshira. Edhe në rasti që po ka dërguar audion, po përjeton atë që mund të thuhet një melankoli seksuale, e vuan atë mungesën e asaj që kalon pas, dhe përballja me këtë situatën e re familjare ku nuk mungon asgjë thot, por nuk merret pikërisht ajo ndjesia e rrezikut që është përjetuar tek pasioni. Ajo është sikur stabiliteti që ka ngritur aktualisht është kundër pasioni që ka përjetuar një herë një kohë. Edhe në mungesë të asaj nuk arrin dot ta shijon këtë stabilitetin që ka ndërtuar. Shikoj një shprehje që thotë jeta jone janë mendimet tona, mënyra se si ne i shohim gjën. Dhe ajo tha diçka në audion e saj që unë ja vë fajin tha asaj marrëdhënie për gjendjen sot, që nuk besoj se ka fajin marrëdhënia. Pra, duket sikur ajo ka ngecur në atë situatë dhe kjo lloj ngecje se sipas diskutimit e do burrin, janë shumë mirë, ai është i pashëm, ka gjithçka në rregull. Duket sikur kjo e kërkon vet, pra është pak problemi i saj që ka ngecur pa. Po është trupi i saj që ka ruajtur gjithë efektet, kujtimet, edhe patjetër edhe truri me kimikatat e veta, që ajo e kërkon sërish, sepse është adrenalina që dëshiron të ndihet prapë në të njëjtin nivel siç e ka përjetuar për shkak të rrezikut që ndihet. Pra njerëzit pse bëjnë edhe sport ekstreme për të arritur atë adrenalinë, ndonjëherë ti e kërkon. Ka njerëz që nuk e duan, ata që vuajnë nga ankthi, për shembull, që adrenalina ju stimulohet për shkak të shqetësimit, kurse në këtë rast është për shkak të kënaqësisë. Dhe trupi i saj e do sërish atë nivel të adrenalinës që ka përjetuar më përpara. Është një sfidë e saj, por pasioni mund ta zhvillojë edhe në marrëdhënien aktuale që ka. Ka forma që mund të eksperimentohen, si për shembull, duke eksperimentuar në marrëdhënien aktuale që ka, mund të futet ndonjëherë një ndjenjë rreziku në çift. Njerëzit gjithmonë i kanë menduar që tradhtit janë fundi i marrëdhënies, ne kemi trajtuar në episod më përpara, por ka ndodhur në shumë raste që pikërisht tradhtia i ka bërë që të rindisen akoma më shumë. Sepse është përjetuar. Jo, nuk po e sugjeroj, por po them që ndoshta ato momentet e rrezikut në marrëdhënie, ndjesia sikur po humb partnerin, mund të rikthej pasion. Sepse ato duket sikur e kanë marrëdhënien e sigurt, edhe kur është e tillë, atëherë nuk ka më entuziazëm siç ka qenë më përpara. Duhet të gjenden nga të dy palët çfarë mund të sjellin në marrëdhënien secili prej tyre, domethënë jo vetëm gruaja në fjalë, por edhe partneri i saj. Gjërat të risi, ndryshme. Shkojna, dhe që më kujtohet mua, janë në disa marrëdhënie që kalojnë në rutinë, që bëjnë të përsëritura, kështu boring, të mërzitshme, është sugjeruar her pas here role playing. Që do thotë, ose ata luajnë role të njerëzve të tjerë, ose të krijojnë situata ku si në një teatr, pra riaktrohet pikërisht ai lloj rreziku që kësaj ti mungon. Dhe më kujtohet është një libër që quhet Autostrada, më duket, ose jo Autostrada, Autostop. Nuk e mbaj mend tamam, se unë nuk jam keq me emrat, e Kunderës, një tregim fantastik ku dy të rinj përshkonin në kamp pushimesh, të dy të veshur ajo, kështu të thjesht, njerëz të mirë, të urtë, dhe në moment ai del nga makina. Pra gjithçka ishte okay, ishte një çift normal. Dhe kur del nga makina, kur futet, ajo bën kështu sikur se njifte, të lutem do më çosh në makinë. Dhe ky vazhdoi mbajti rolin. Dhe ka mbajtur rolin gjatë gjithë kohës derisa u shkatru marrëdhënia nga ana tjetër, pastaj është shumë filozofike, ai tregim është fantastik. Por ka mbajtur rolin e të panjohurit dhe madje dhe marrëdhënia seksuale e tyre ishte komplet tjetër se ato s'po njihnin njëri tjetrin.
Dhe aty pastaj filloi frika atij që s'po njihte këtë që kishte atje, vajza me trikoleshi që do shkonte në një kamp pushimesh në kohën e komunizmit në një gjë të qetë, pra nuk po e njihte më me këtë rolin që filloi që kur bën si të panjohur në makinë për shaka. Dhe themos ndoshta dhe këto gjëra, pra lojra seksuale mund t'i ndihmojnë këta, pra kjo të krijoj ambiente rreziku me të njëjtin njerëz, sesa ndoshta të mendoj se mund të ketë edhe rrezik tradhtia, por pastaj ka rrezikun edhe emocional që ti pastaj ke vuajtje të tjera që çfarë po bën. Po. Dhe të luash role të ndryshme që mund të vinë natyrshëm, ishte shumë e bukur, jo të stimuluara gjithkohës ose të menduara përpara. Nëse mund ta them edhe këtë pjesa të qenit të feminile në marrëdhënie, domethënë ndoshta në marrëdhënie përparshme nëse referohemi rastit, ajo është ndier shumë grua, shumë në përfshirje, sepse edhe ky është një aspekt shumë i rëndësishëm i të ndjerit, edhe ndoshta kjo humb gjatë përditshmërisë, kujdesi vetes, edhe shumë element tjerë, pra edhe ajo fakti që merren për të mirë qenë, edhe martesa është sikur ta frenon imagjinatën, të frenon ta shikosh partnerin si një burr tërheqës, edhe që mund të stimulohet edhe qoftë një diskutim ndryshe. Kështu që janë shumë element që mund të bëjnë bashkë përveç se krijimit të roleve. Është edhe si ti ndihesh sa grua, sa feminile në marrëdhënie. Mund të nisë edhe prej kësaj të stimulojë dëshira nga ana tjetër, butësia. Është kjo fshetësia e fshetat, e të bërit seks në fshetësi, një arsye pse të rriqen nga shumë njerëz nga të martuarit, ose të martuar me njëri tjetrin. Po. Gjithmonë më ka ngelur në mendje një shprehje e një psikologu që thonë përpiqu të bësh bashk dy njerëz dhe ato do të ndahen shumë shpejt, përpiqu ti ndash dhe ato do të afrohen më shumë. Edhe në këtë rast është situata që i ka ndar, pra ato mund të kenë zgjedhur drejtime të ndryshme, edhe pikërisht kjo ndarje i ka bërë që të kërkohen mes njëri tjetrit, paktën nga ana e zonjës që ka marrë pjesë në emision. Ajo s'është ndarë, ajo tha madje u largova që mbaroi marrëdhënia. Pra i duhet të bënte një lëvizje fizike që ta mbyllë marrëdhënien, se ndryshe si thua që shkruaj një lloj varësie ndaj njëri tjetrit. Po të kishin qëndruar për një kohë më të gjatë, ndoshta pasioni që ajo e ndjen tani nuk do ishte i njëjtë. Sepse një pjesë e pasionit që ajo tregon mund të jetë zhvilluar vetëm në imagjinatën e saj. Dhe aty e mban aktive. Por koha, angazhimi të merresh me problemet e shtëpisë për shembull, me përgjegjësi ti fto këto dëshira. Kështu që natyrshëm ajo ka zhvilluar në nivel mendor që mendoj deri një farë pike nuk është edhe shumë e shëndetshme, sepse nuk e lë të përjetojë atë që ka këtu. Po Jona, shumë njerëz, të gjithë besoj në shumë eksperjenca, sidomos gra apo meshkuj që kanë pasur më shumë se 2 eksperienca, 3 eksperienca, rrëfen që ka qenë dikush dhe jo vetëm i fshet që kanë pasur një përputhshmëri seksuale të jashtëzakonshme, që nuk është përsëritur. Pra mund të ketë qenë seks i mirë, por nuk është përsëritur ajo. Ndodh kjo që të kesh me një person të caktuar një përputhshmëri të jashtëzakonshme? Po më shumë se si ndodh është si e projekton ti atë stres, sepse varet se si ti lidh ndjesit me atë person, si ndihesh ti në atë moment. Janë edhe elemente të tjerë që ti ke gjetur, i ke zbulove të ai person edhe të ngecën në mendjen tënde, aq fuqishëm sa tani e dëshiron sërish. Nuk është vetëm që gjetet personi, po edhe se si ti e përjeton atë moment, atë marrëdhënie me të. Në shumicën e rasteve ne edhe i vendosim cilësi njerëzve që si kanë fare. Mund të jetë nevoja jonë që na shtyn të krijojmë ato. Po mund të jetë koha, mosha. Po mund të jetë që disa njerëz janë të prirur, siç tha edhe Diana, që ajo pjesa e besimit. Varet se me çfarë lloj partneri mund të jesh, në atë moment të jep një besim të plot edhe realisht të vlerëson me të gjithë frikrat edhe të mirat e tua, vlerëson trupin tënd dhe të dëgjon në seks. Ka të bëjë dhe kjo që dikush është fjala inhibition, pra të heq çdo lloj turpi, të heq gjithçka. Edhe këtë nuk është se e bën me shumë partner. Jo të gjithë të dëgjojnë partnerën në jetë, në seks. Nuk të dëgjojnë, pra është dëgjon ai që ka dhe një inteligjencë emocionale më të zhvilluar, por jo gjithmonë është komponent që mund ta mbajë zgjuar marrëdhënien seksuale, fakti që një partner të kupton. Ndonjëherë ka, dhe ne kemi parë që ka gra dhe vajza që kanë nevojë stimulimin nga partneri që të ndjen sikur po e humbin,
që t'i mbaj ata të lidhura me to. Siguram në qetësinë tash. Ndoshta sqaruam disa gjëra, pra një pjesë është në kokën e saj, një pjesë është në kokën e Ritës, apo jo? Nuk është e gjitha Dyshoj që po. Dyshoj që po. Edhe unë pak dyshoj që po, përderisa thot e ka fajin marrëdhënia për këtë gjë. Ndoshta duhet provoj mënyra të tjera, ose ka raste që ndodh një goditje dhe thot, shtaj shpreha që papritur dikush të foli, pra një femër i foli aty dhe bëhet interesant. Pikërisht, pra të ndjej që po e humb. Po ndjej që po e humb, pra po tjetë rreziku, tamam. Po tjetë rreziku bëhet interesante. Mund t'i bëhet partneri të një personi që ajo do filloj të stimulohet. Prandaj dalim tek ajo. Nëse këto të dy histori nuk e kishin komentin shumë të gjatë, se okay, kuptuam, historia e parë ishte një histori shumë e bukur e Dianës që e rrëfej këtu dhe unë vazhdoj ta falenderoj për mënyrën e rrëfimit kaq qytetar të seksit, dhe historia e dytë, historia e Ritës, e cila vazhdon mendon dhe nuk e di se sa do zgjasë kjo, që ajo është historia më e bukur. Madje thoshte që se ka provuar asnjëri tjetër. Por dyshoj që edhe kjo tjetër e vërtet. Se shumë e kam provuar, prandaj është seksi ai që është edhe ai diskutueshmi. Ndërkohë, pjesën e dytë ne kemi regjistruar në një ditë tjetër, bashkë me Jonën, ka qenë një ditë shumë interesante, janë dy histori të jashtëzakonshme, por kemi bërë ca ndryshime. Siç thash, sot është si la vita indireta, një histori hyn me audio, një histori hyn më para, do shihni dhe ndryshime studiosh gjatë vazhdimit, sepse kemi xhiruar sipas orareve të njerëzve, se po të gjitha historitë tu janë të vërteta dhe janë njerëz që realisht telefonojnë këtu. Me ndonjëherë zërin duhet i bëjmë një kritikë audios që është pak a shumë ndonjëherë zëri duket i njëjtë, var nga timbri i zërit të originalit, por historitë janë vërteta dhe nëse nuk e kuptojnë me mirat të tjerë që kanë ndajnë të njëjtën histori. Kemi Jetën në pjesën e dytë të Dalina Show, ajo është 38 vjeç dhe thotë kam dhunuar veten në seks me burrin tim. Ka qenë një seks pa kënaqësi seksuale dhe tashi ka kaluar një periudhë depresioni pikërisht nga marrëdhënia seksuale me të shoqin. Dhe për herë të parë në pjesën e dytë ne do të kemi një terapi. Pra jemi munduar të bëjmë terapi sepse kështu është formati ku ne flasim, zgjatemi, mundojmë të analizojmë çdo histori dhe të bëjmë pyetje-përgjigje. Por këtë radhë është vetëm Jona në koltuk me Jetën në formën më të përafërt të terapisë së vërtet, ajo që ndodhet dhe ajo që nëse nuk e dini dhe jeni kurioz mund ta shihni. Dhe pastaj kemi një telefonat tjetër nga një histori shumë interesante. Kjo është histori që disa do i lë pa fjalë. Është Rezarta, e cila dyshon se i shoqi është aseksual. Dhe të thotë se sa herë ka bërë seks, habitesh që janë akoma bashkë. Realisht është shumë e pashëndetshme historia e saj, pra burri aseksual refuzon, nuk ka asnjë lloj dëshire të bëjë seks me të. Edhe pse ka kaq vite, ka mbi 10 vjet edhe kanë fëmijë bashk. Këto janë dy histori që do ndiqin në pjesën e dytë. Pastaj në pjesën e tretë do takohemi mbas asaj për të vazhduar me dy histori të tjera, po aq shumë interesante dhe të ralla për ata që i dëgjojmë për herë të parë që ekzistojnë edhe këto marrëdhënie